Kush do ta kishte menduar se në pak javë ateljeja e saj do të ishte kaq e kërkuar. Edhe persona me reputacion të diskutueshëm, por me xhepat plot, kërkojnë me çdo kusht të vishen nga ajo. E kam fjalën për Zerdën, stilistën që po habit botën me krijimet e saj. Ndiqeni. O të lodhë, më zoti madhë, kësu në vajtë jetë atër kohën me... O, mirë dita. Si e zikante, si kalupë. Mirë, si e një ju. Franz Lasioni, Franz Busi, nëse smje. Mos keni nga truar derë? Që pun keni këtu ju? Se ke derë tjetër me hymë rënërëm? Jo, zëmra ime, këtu jemi në Zerda Hot Couture. Po pra, rëpë të mutan, më kanë thonë që ti e stiliste shumë e mirë, rëpë, së dipë se paske vetëm ropa për lesbike, po s'ka problem, edhe për ne erda, rëpë. Dë jo, zëmra ime, se nuk ma lejon edukata, po të futash brënda me këtë outfitin skandaloz, është shumë e rëndë për mua. Se të folë me shqoqe, unë kam 35.000 pound vesht vetëm stash në trupë, ojtë shqoqe. 35.000 lek të vjetra do të thua. O, rëmë të mundra, që ta ku të lisi sjetlen. O, të shoshe, 35.000 pound. Pantolonat e ati mjetë të qipant. Bluza, filiplejnë është një mjetë të qipant. Sërapet të qipant. Brekt i kam fëndit në qipant. Atletet i kam 3200 pound. Sërapet i kam të qipant. Kanë atjerë... Stop, zëmra ime ta kanë futur. Kush pa ka futur? Ta kanë futur. Se të futur? Po këta janë first replika. Li që ka ikur moda njerë, ka 30 vjetë që kanë dalë nga na moda. Kush me të pizza. Po një kam marrë këtë javë Milano, mërë. Vesë nëse i ka Milano fake. Kam se më të në tele Versace nën. Ti, me këtë surat. Me këtë surat? Po kërë surat i fundit që shofi njerëzit parë se me shku në parajsë, boj rëpë. Unë jam si pastor i parajsës, së i t'i shoshe. Së me tek në vizit. Na, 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 na. Jo, thjesht po e sërmatoj moski frikë, rëpë. Aman, të keqen, aman të keqen se, jo, Zerda këtu është për të shërbyer popullit, po vdikja unë, po më vravet i mua, vdikë moda në Shqipërinë. Jo, rëpë, unë ka marë se më kanë thënë që ti e si kante, rëpë, që si unë duj super kostum për vete, rëpë. Ashtu, e? Dikjo, Zerdën, se kam në atje profesioni, nuk po duke shë në ata që paguanti, se këtu ta mas kokë me pe, Zerda. O, rëpë të mutrat, vetëm për si ta që thejë, rëpë, do kishë në dhe fenomen. Ladies, a gentleman, I support woman rights. We do everything for woman, rëpë të mutrat. Rëpë të motat do t'i shka kur masi rëpë të motat, ves për si ta si therë, me mvut diskutim mu bilancin monetar, rëpë ves se ke amnistin e 8 marsit, se mos t'ishtë amnistia 8 marsit, rëpë të motat kisha sjetë tullat stashë. Dë gjo, zemra ime, dë gjo, që ta marim shtruar të mabër. Mera shtri, rëpë të kush. Tani, Zerda do të bëj njeri të, nëse ke para, hajde buru. Prap t'i shënë që kam lek, po t'i kartë, po t'i kartë. Hande stu, për t'i kartë. Uuu, të plasë të koka, të plasë. Po me këtë shetë porti, kjo është bodyguard jotë. Atër, këtu ke pak drejtëm, ka posë dy për t'i kartë a rusë, po i kënë luftë këta. Edhe u dëtyru më hapem asensi në rësek për për t'i kartës. Uj, vashri. Edhe kjo fitoj audicionin. Qarë ka bre, Franske? Mos e pi shumë borën. Mos e pi shumë borën, se ke fillu të u dridhë, o si kartë. Në falë. Tregoj lekt, si sa e rëpë. Tregoj lekt. E, bojmë me këtu, me sitës. A, okej, tani, të rejqë të gjitha të kësa. Të rejqë i prarë. Dë gjohë mua. Rofsh, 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 ikik, rofsh, rofsh. Ti e tja dy atu? Jo. A, hidhe i rofsh, hidhe i kotë tjenë aty, hajë. Vilë. Dë gjozë, mrejme, do të kjep Zerda ty tani qa të duash ti. Jam në dispozicionin tëndë, vetëm hape gojën. Ta shi, Lepurush, unë kam super eventër. Bëhet për herë për Shqipëri kjo eventë. Ashtu, a? Burëp të burë. Po që eventi është që më fut në temë, do me thënë kjo të diqë kostumit të kjep, më kuptonë. Burëp, fusë në temë, s'del ma për i temë, rëp. Atër, eventi është i tilë që i kate, do jetë event unikë, rëp, ka marë me knu, klajti dhe prunën, ata dy si dalim vetëm i bluz, me shramin. Pa, ata me peshqirë, me peshqirë. Ka marë këta cirku që bojnë këshu ty me gojë, me zjarë me gojë, rëp. Ka marë, qas ka marë, ka marë nja 50 vetë që tu e tërkasin, ka marë nja 2 zebra, 2 këshu DV, i ka marë vetit për dekor, rëp, i ka marë originale për i tupaj, rëp. Edhe ka marë nja 50 vetë me tu e tërkitë.
Ore, po ngjan kshu si event i madhështor, mban ngjan si çmimet Oscar, si Grammy Awards, më kupton. Fikso ti serta plus e ka marr për brezin e vjetër, ka marr Kosmatushin rri aty, e ka marr vetëm. Po mirë tani, çfarë është ky event se Oscar nuk ka në Kipri. Si është për mua? Si është për mua? Si është si gomar, po është i lezetshëm. Serta, ky eventi bëhet për herë të parë në Shqipëri si kate. Oh, po çfarë është ky eventi? Më fut në temë që të di si të vesh, më kupton? Ladies and gentlemen, për herë të parë Franz Bosi si kate Lasit mush Range Roverin full rrap të motrat. Ko krize! I sahet gurbasi! Nuk ka event, zëmra ime! Nuk ka krize për mu dhe për Samir Mali! E di si do të veshun ty, ti do ja kalosh edhe noti Sakjanaki. Jo, as di me vesh Shqipra, vetëm gresisht di me vesh. Jo, mua, kjo, unë jam tani në dispozicionin të do të kjaj, e di qa do bëj një kostum gjyrë nafte, edhe brënda starin do e kesh komplet blue diesel, më kupton? Edhe do të japë një parfum të vogël të lyesh benzin kin oktan. Si do këtan, rëpër! Tani, duhet të të marë qik masat, të marë masat, Dalim shtu parë, rëpë. Pa tjetër. Ullë t'i osi kanë, mos më rrisit të... Atere, këtu shpatullat, qikë këtheu këtu të të marë masat? Por, rëpë, shpatullë cianë, rëpë. Këtheu një qikë te, o, po, disi do të bëjën të huaj, londinet, si kur vjena ja shtetit, këtë jetë event i jetës tënda, o zoti madhë, në me thënë, Pasi të marru në ato valigje me lek, unë do të kjaj këtë, do të kjaj. Sa po matë të shirëm? Stratin. Qa po banë mo? Po mërë masat më rëpë. Qa mo? Masat për stratin zëmë. Masat për në krevat. O, ti shosë që jena me roba vesh, moj. Po pra, që do t'i shvishti pas taj. O, zëmëra, qa kako? Kjo është tashtorja, rëpo, si lësët për herë kur afrojme i femë, rëpë të botrat. Nuk jam dhe shtorja. Si të sëmë? Bukurose, tani hyqofshti që je, po ti me ndozë në kam gusët e tua. Digjo, unë të dashërin tënë, do të avullë londinez, moj, ka ardhu në zerda hot kutur, të su gjeroj edhe ty, mësit një valigje me para, do të bëj njeri. Qiko, lëri të lave se ju pustifikohen, ti frazi dojë më trastoje me këtë, dhe unë e kuptoha dhe do të le. Qishtë dëmle, o e ti shojë se jërë, me ta është me trastu, trastoj, se ka problem, bro. Po ka marrë mu vesh si tu, me bëdale. E pra, qa problemi ke? Po gënjen, po ma shtronë, do t'le, Franci, do t'le, dhe së da shumë për qërënika. Zëvrajme, më jep që ka të parate dhe e ke kostumin gati, do me thënë. Do t'i shojë se shumë gap batirë. Unë e përbaloj vërtet shmimin e naftë të 30.000 lekër për liter, po... Kur mërësit e cilëta, nuk e përbaloj të atër. Nuk e duhet mi shku kam rapa. O, këto femrat janë weakness, rëp. Ti kena weakness, rëp. Femrat ti kena weakness, rëp. O, e sinë! O, e sinë! O, e sinë! Për të pak, për të sinë! Punto debile, të lanta punto debile!